4 familjet Buhaj dhe Shkëmbi me 14 pjestar tashmë janë në qiell të hapur, pasi flakët e zjarrit në pak minuta kanë shkrumbuar banesën e tyre. As zjarrfiksja dhe as ndërhyrja me mjete rrethanore vetë banorve dhe familjarve nuk kanë mundur të shuajnë flakët që janë përhapur më një herë për shkak edhe të vjetërsisë së banesave. Duke treguar për minutat e tmerrit që kanë përjetuar, familjet në fjalë apelojnë për ndihmë, ndërsa fatmirësisht, përveç dëmeve materiale, nuk ka patur të lënduar në njerëz, edhe pse në momentin e rënjes së zjarrit në banes ka qenë zonja e shtëpisë. Po kanë 2-3 muaj që ka shumë dobë alergjike elektrike. Me rrica, ta rrica janë kanë godisin komplet e janë kanë bën jo vendjora si na nollin. Po shumë vende ashtu nuk ka punë. Shifë vetë tash burr, si ky, si baba jam, të donë vesh me dal në bar, me fjet se nuk ka asnjë lloj risku tjetër nuk kanë për momentin. Me dal me fjet jo është vetëm energjisë elektrike, pe të në zonave dobta si bën këta. Shëqyrësi më shtej nona, duhet me thonë, në rrallë parë. Nona ka nëllë ma para, këtu ne, mas të ishte kënë djali petë e shkolla drishtit, nuk ishe me të mrenë. Se kam ditë, kur kam dalë jashtë, kam pa flaka një atë, kam dalë të vikatë, me qitë kështërim. Kur konë vesh në prushin një qatë, kur pëjqem kënë një të, që me bohalë, një qatë si sa bashkia. Për familjet në fjalë, me të mësuar ngjarjen, prefektura e Shkodrës në bashkëpunim me komunën Postrib janë vënë në lëvizje, ku do të vjetë në dispozicion një çadër, ushqime dhe veshëmbathje deri në gjetjen e një fondi për riparimin e banesave. Vetëm gjatë harkut kohor të një viti, në Shkodër ka pasur 10 banesa të djegura nga shkëndija elektrike apo pakujdesia.